para 12-13 viteve, sa isha në Prishtinë, isha në moshën 17 vjeçare. Kishim një ndeshje në Mitrovicë, ishte shumë nxehtë. Edhe minuta 20 jam ndru se kam një veten mirë. Kam qenë shumë i plagësht. Nuk kam një veten mirë edhe mas ndeshjes ju kam afru Malcër Gjembola, sepse kanë ditë që është pak me eksperiencë. Malcëri është profesor. Në atë kohë ka qenë majeri edhe ju kam afru atina ma ofër se pa isha veten që nuk jam mirë. Edhe kam pas një sulëm tash. A ka qenë sulëm, a ka qenë nuk e di, po vetëm e di se të nesër me jam zgjuar, kur jam zgjuar kam qenë në spital. Edhe më është trutullu gjuha. Malcëri më ka në ato metoda që i dinë edhe profesor Bekimi, shtrëngohet në ofulla edhe e kap gjuhën e nxjerr. Momente që nuk del gjuha ose nuk e hap në ofulla, atëherë duhet me thy dhëm. Edhe më tregonte Malcëri që ka pas 2-3 sekonda në shtetë që në qëse nuk e kështë hapë gojën dhe më thonë, atër vetëm zgjidhja ka qenë me i thyjë dhëmë, me i thyjë folqin. Po fati ka qenë që kam posë Malcëri shumë ofër edhe ka qenë me eksperiencë, edhe falë Zotit edhe falë Malcërit, unë i kam kalu matë keqen.